Ndërprerja e shërbimeve të posaçme që prej vitit 2016 për mbi 13.000 personat e verbër në Shqipëri, për shoqatën e të verbërve ka krijuar kolaps. Ata bëjnë thirrje për buxhet të drejtë për drejtë, ndërsa ekziston një qendër kombëtare riabilitimit, e vetmja që ofron shërbim të specializuar për këtë kategori. U bëhen shumë vite që kërkesat për sa i përket shërbimeve për qytetarët e verbër nuk merren parasysh në qoftë tek projekt buxheti, por edhe gjatë diskutimeve që bëhen pranë institucioneve përkatëse, në takimet që kemi bërë tek Komisioni për Shëndetësinë, Punën dhe Çështjet Sociale, i kemi barqitur këto kërkesa që në projekt buxhetin e vitit 2025 duhet të parashikohet sërish ofrimi i shërbimeve për të verbrit, gjë që e bën shumë mirë qendra kombëtare riabilitimit të verbërve, pavarësisht çdo lloj faciliteti që kjo qendër ka, pavarësisht të çdo lloj mundësie të krijuar që kjo qendër janë krijuar me kalimin e viteve, sërish mungon financimi drejt për drejt i shërbimeve ndaj të verbërve dhe është një nga problematikat kryesore aktualisht. Përveç shikimit, mungesa e aksesit për disa shërbime kryesore u e vështirëson edhe më shumë jetën këtyre njerëzve. Rivendosja e shërbimeve për personat e verbër në të gjithë Shqipërinë. Problematik tjetër është aksesin informacion. Duhen mbështetur kurset e orientation mobilities, pra kurset e mikro dhe makro ambientit, dhe bashkitë duhet të marrin përgjegjësin për buxhetimin e shërbimeve ndaj të verbërve. Sipas statistikave që shoqata e të verbërve ka, më shumë se 1000 të rinj të verbër nuk përfitojnë asnjë shërbim formimi profesional, ndërsa 450 prej tyre janë të abandonuar dhe kërkojnë strehim të sigurt.